Nuk kam të dhëna që mund tjetë një qarë tjetër që ka numër më të lartë të komunitetit të Rom, përsa i përket... Po, pse thot Elbasani, pse thot Elbasani? Sepse Elbasani për përvajsim politikë, sepse sinqerisht është punuar goxha dhe ka pasur një qasje më pozitive ndaj komunitetit Rom dhe Egyptiane. Kjo për shkak të... Për ta asaj, pranuar? Po, po, për, jo për ta pranuar, edhe për ta promovuar, sepse ka individ të cilet kanë treguar, është Genti, është Visi, mund të përmend goxha të tjerë që kanë punuar dhe kanë dhënë shembull që mund të kontribuojnë për shoqërinë elbasanse, jo vetëm të komunitetit Rom dhe Egyptian, por mund të kontribuojnë për gjithë shoqërinë. Mendon ti është politikës ti Genti? Genti ndihet për shkak kjo në Elbasan? Këto notat e racizmit ndjen Elbasan apo edhe aty? Padyshim, padyshim. Prandaj është e nevojshme krijimi i modelit. Nëse ka një arsye të cilët çdo kënd për ne që për ne që kemi vite që merrem me këtë çështje, e nxit për të shkuar drejt politikës, është thjesht kjo për të krijuar modelin. Ku ka më pak komunitet rom ose më të migruar që në veriun e Shqipërisë? Në veriun e Shqipërisë? Atje është. Që ku ka ku janë larguar drejt jashtë vendit? Shkodër janë larguar, ka pasur jo në Shkodër, në Shkodër kanë qenë Malësia e Madhe. Malësia e Madhe këtu. Ka zona të cilat nuk janë prekur shumë për shkak edhe të zhvillimeve që ka pasur, sa ato kanë shkuar më shumë. Po dhe shoqëria civile nuk ka punuar sepse kanë pasur shumë edhe kanë lëvizur. Unë mund të përmend edhe nga statistika dhe kam njohur personalisht për shkak të kemi Fier, Elbasan, Korçë, Durrës, Shkodër, Berat. Kryesisht jugu. Shqipëria e mesme dhe jugu. Shqipëria e mesme më të përqendruar, jo se nuk ka, më përqendruar. Është Shkodra veriu që ka një numër konsideruar. Ka konsiderueshëm. Gjendi nuk i shpites time nuk i ke shpëtuar. Jo, se jo për të bërë politikan. Po, po, për të bërë pjesë politike. Po kjo nuk është pyetje, pse Gjendi bësh aktivist, është politikan. Po, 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 ke menduar të bësh pjesë apo je zë edhe në aspektin politik? Po mundohesh të arsyetoja pse më nxit diçka për ta bërë këtë gjë. Për ta bërë, shumë mirë. Për ta bërë është thjesht krijim modeleve që ata fëmijët tan nesër pas nesër, kur të shohin modele pozitive, të nxitën për të arritur dhe për të kërkuar ato gjëra më të mëdha në jetë. Kjo është vetëm një nga arsyet që do mbjet ndoshta nxitëse për të shkuar drejt asaj. Kurse unë nëse, shumë mirë. Nëse mund të shoh të pashmangshme një përfaqësim politik, sepse paktën në 25 vitet e fundit të aktivizmit tim, duke filluar në të gjitha institucionet që kanë punuar, qofshin ndërkombëtare dhe të pavarura shqiptare, kam parë që pa një përfaqësim politik nuk po them, sepse politik bërje bëjmë, aktivizmin për e bëjmë, kontributin për e bëjmë, projekte të njëheni në komunitet, po ashtu. Po çështja është, a ka zë që të ndryshoj politikën në vend përsa i përket këtyre dy minoriteteve? Jo, pra duhet luftuar. Në qoftë se Genti e ka më shumë për t'i treguar role pozitive, unë i them, sepse ne, domethënë, unë i them që duhet pa tjetër të bëhet, dhe po luftojmë goxha prej vitesh, të paktën personalisht, është ambicje personale, u bën mbi 12 vjet që luftoj që është e vetme mënyrë që të ndryshoj faqen e komitetit tonë dhe gjithë. Se kam ambicje. Unë kam, unë them hapës, nuk është... E shohë si një loj mjeti. Sa vota, ka të unë të të stop. Nëse do të flasë në nivel komtar, apo në nivel qarë? Në Elbasan, flasë në nivel komtar. Në nivel komtar nuk ka dhënë atë sakta, sepse po të referohme dhe censut të vitit 2011, që është kontestushëm, jo nuk është kontestushëm vetëm nga ne, po është kontestushëm edhe po me dhëna zyrtare. Po? Presim të census e rezultatet e qeshorit. Po mirë, paka shumë. Paka shumë ne kemi bërë një census në qytetin Elbasanit përsa i përket komunitetit egjiptian dhe rom. Bëhet fjalë që janë rreth 7000 individ të komunitetit egjiptian që jetojnë në qarkun, mund të themi, të Elbasanit. 7000, okay. Dhe qarkun jo i plot sepse nuk kemi trajtuar, nuk kemi marrë dhëna për Librazhdin, Gramshin, Prenjasin dhe Peqinin, po kemi marrë për Elbasanin dhe si bashkim më shumë. Ndërsa nga komuniteti Rom bëhet fjalë për 2000 individ të cilët i përkasin. Pra rreth 9000 të dyja komunitetet, vetëm në Elbasan. Në 2016 kemi bërë një investigim në terren sepse normalisht po bëhet edhe një frym lëvizje politike se sa mund të arrijmë votat në ose ku jemi më të përqendruar për të marrë më shumë vota, sepse duhet dilshim me përgjigjen a është e nevojshme të krijojmë një parti politike apo duhet të integrohemi me partitë politike që janë të fuqishme në vend. Pra unë duke ta dhënë përgjigjen që ka qenë e dyta të integrohemi, do të thotë që nuk kemi numrin e mjaftueshëm për të prodhuar vota të mjaftueshme.